buonasera a tutti, siamo a Ora News. A questo late night show. Pas kritikave të pafundme që kisha kundrejt aty që më kritikuan që unë thash kalimera emisionin e kaluar, por në fakt ajo i thon mirë ngjesh dhe nuk i thon as mirë mbrëmje, ishte për faktin e një ironie që unë kisha ndaj shtetit ton fqinj, shtetit ton fqinj. Sot unë nisa me një shtetin ton po fqinj për vëllezërit tanë italian që sa na kanë dhënë edhe i kemi dhënë. Në fakt kemi dhënë ai shumë nusë edhe ai shumë djem tan, si sot e madhi aktorja Toska, pse s'mori shqiptare, marrë zviceran, marrë bullgar, marrë rumune. Sepse femrat tona janë më të mira dhe më të bukura në botë. To femrat tona janë sigurisht më të mira dhe më të bukura në botë, por që kanë shumë, janë shumë qeflesha, do t'i quaj, sepse si të gjithë femrat e tjera të botës, filluan me këtë sfidën e madhe, të pa kuptim së gati-gati, do t'a quaj, të 10 vjetor, që është kjo, 10-10 years challenger ande po këtej. Pra, si që ishin këto vajzat tona, këto kumë, jo, si janë kumëla, këto kajsit tona dhe si që janë tani. Më përqeu në një këndvështrim, le themi, metafizik, kur pash lojësoj femra është të ndryshuar në vite me apo pa operacione. Në fakt nuk më vajti deri kaq analiza ime madhore, sepse shkova më gjërë si që kam zakon unë dhe vivë manqe kujdes. Vesh nga ato vajsa që vjen nga rilindja, pavarësisht nuk e ka fort qefa të gjatin. E kam fjalën për dramën. Po kjo është mabet tjetër dhe ne jemi të depolitizuar të gjithë këtu apo jo? Publik? Po, sigurisht publik. Publiku që gjithmonë më suporton ose ndonjëherë më shef dhe me habi, unë do ju propozoja në këto kohë të mëdha që ju e pëlqeni apo jo Lulin apo Ramën, të krijoni partin tuaj. Jeni që jeni, do më thënë, jeni, kjo unë do të quaj gati një lëvizje demografike nga klani, në ora, në ande, këtej, do më thënë, laj tha ju jeni, do më thënë, të themi, ta shi se vini për idealet të mdhaja, se vini për suratit tim të bukra, apo se vini për ato 50 poundet që merin emision, kjo shumë apet tjetër. Në përqio që qeshët gjithë, ju propozoj që të kryoni partin e publikut PP. Që që në zgjedhjet e ardhshme votoni numri 69 PP. Partia e publikut ku ka më mirë. Në fakt në që jemi këtu në këtë challenge-in e çuditshëm, challenge-in, se më kanë kritikuar për anglishtën time, por gjithë ato videot që studiojnë në Oxford nuk bën, sepse unë jam shumë i shqiptarizuar dhe në ardhim këtu, pata një pubertet të dytë të mënyrave të thënit në këtë lloj bataku që ne jetojmë. Fiks në 2008-2009, në fakt ishte koha kur dollari pati një pikat në ato që kur bie në kokë, po nuk bie koka në bar, po të bie si në bar. Do më të bie koka në bar but, dhe jo nga i bari që pijet apo hajet, sepse apo hajet, se fundja fare në gjithë mos jemi farë tuf lopsh, mos valë 1.3 miliard indianëve që i kanë idealizuar dhe kanë quar në state perëndie lopën. Mos kanë drejt vajtë dhe unë jam i vici vagëllë. Nuk është rasti. Mund t'ja bëj shpesh mu. Shpesh disa vajza më thonë që jam një dempa dhe kjo është një shaka sepse unë jam i shenjës binyakve. Në faktu, sa për atë dolari, të pak të atëri kishte për të quar dhe ju qua. Në këto ko, dolari rri vetëm shkrefur. Sepse njërëzit nuk kam për të dhënë edhe për të ngritur atë monedhë. Qëfar tjetër ka ndodhur në fakt para 10 vitesh? Para 10 vitesh i ishte në pushtet Berisha. Berisha, do të gritë për ju! Sa e bukur, Berisha të rëtërgjit e për ju. Berisha është ikonë e madhë. Të gjithë këtë mardhënjë dashuri urejti që kishin shqiptarë dhe me njëherë pasi ja thujen kokën me ato 1 milion votat e fashme të rilindjes, me njëherë pasi muaj e qanë dhe u qura vitën për atë Berisha. Ka përshqipin që të njëtë e gjënë e do të bëjmë edhe me Ramën. Kujdes, sepse Rama do të bjerë nga partia PP. Votoni 69 të fletë të duaj votimit partia publikut. Ja, forca juaj. Dërsa sot kemi Ramën, dhe në fakt me pas mbretërimit të ti, dhe pas i u bë sultan, kam përshtyve dhe kam gjuar lartë e poshë, zëra që së shpetin e do t'jemi i sultanat. Që i bje sultanat Albania, albanske sultanat. Lëkundin dhe shkundin ato që kishim kopaj të gjuar, pra këto të Ramës, do e qajme dhe Ramën dhe pasaj do vini ju në pushtet, si që dhe thamë. Po kjo sfit në fakt më futi shumë në mendime, më qoj shumë largë dhe më bërit mendoja për evolucionin e spermatozoid.
gjithë ju e dini që qindra e mira e miliona tenton që të shkojnë të ajo vezora, që është 10.000 herë më duket më e madhe, se i vocli, për të ardhur në jetë. Mori të tjera për masa. Jo spermatozoidi, ja si ka qënë, dhe ja si është bërë. Një volimi vërtet, në fakt, Alban, ina këto ditët, më sakt, ina këto netët, këto në late night, do të kemi dhe do të pyesim se me çfarë je ushqyer vëlla. Publiku ju keni fuqinë, lutem. Vazhdo do të kidja. Jo, në fakt nuk e dini që kjo lloj sfide e këtij 10 vjeçari në foto që është bërë ka një qëllim akoma okult. Unë me forcë dhe gati arritëm në grushta të zi, isha me Vivin, sepse unë gjithmonë jam i konspiracionit të alienve, por jo, Vivi e qojnë në i nivel më të lartë. Ky është bërë vetëm dhe vetëm për një qëllim për të krijuar shërbim në shërbim të inteligjensës artificiale. Pra, ju keni parë filmin Terminator 1, 2, 3, e kështu me radhë, kur Arnoldi dilte laskurisi punë Albanit, për të marrë vjedhur të gjithë informacionet që të gjithë ne kemi, për t'i vënë në shërbim tyre dhe pastaj më vonë për t'u futur një çip mur vesh për t'u kontrolluar më mirë. Disa njerëz që po më shohin tashi mendojnë se Paleku do jetë ai çipi, por jo, ai do jetë vetëm në vesh. Pra në mënyrë të pavullnetshme, ju po e bëni njerëzimin një pushtim, çfarë është? Po e bëni që njerëzimi pa, po e bëni njerëzimin pre të robotëve që më së fundmi do kenë kontrollin ndaj nesh. Ka zëra që vetë drama është një robot. Unë jam me drama, unë jam makarona. Sa ti tresi makaronat e drama, unë po shkoj në skrivanin time dhe këtë duat shoqëruar me Eduard Rokitje. Oh, sa rehat, ndihem shumë rehat këtu. Gotat janë gati, besoni që sot do të jetë një natë e gjatë. Do ketë dhisma, po pa të nuk bëj dot. E bukra, e talentuara, më mira, e vodka, e zumë, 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 e mirë, Lea Nu! Lea, e bërë shumë e bukurë, ta kam thënë shumë herë, që mos më hyrë edhe të ulesh direkte, a i do i thënë këzimi do të ndrojmë atë stolin, se më gjanë së kërë shme i masë e joti. Hajde këtu, se jotin, do më thonë se ty. Re, bëj një rrotullim të vocë këllë aty të tapeti. Ja, shpërthim pranveror. Re, a mund pozicionohesh në vendi jotë, ndërko, kemi atë që unë e quaj si shpicët se të vogël, që do ndërlidhi jetën time me tuajën, dhe e sa të vijë ajo, ata, ato, jenë në late night show, kjo është Ora News. Zhvesha se ndihem shumë hot për brënda. Jo vetëm se sot është një natë gjatë dhe do hotëzohemi të gjithë, por sepse ajo një mikesha ime është e vjetër, sa një mali vjetër që rri për balë mali të mori që ka e më shpirak, por kjo që në rast tjetër sepse ajo nuk është në Berati, për më duke se është në Tirana. Po këtë të marrë vesh me njëherë, e madhja, e bukra. Olë! Era Rusi. Edhe pak do ikja parë. Ja, se shme t'ikur. Shumë mainstream kjo putja në. Me mbrama. Po që ke përë si një zonë, si një trëndelin? Pashtë kombinuar, shabë me skenografin. Qa në gjyre i bje tjetë kjo? Gjyre kaki. Zotë.
Çfarë ngjyre kaki? Tash, okay, unë nuk shoh, nuk i dalloj ngjyrat mirë. Ngjyra kaki? Ja, asun nuk i dalloj ngjyrat mirë me të drejtën. Ne që kemi sy të bukur nuk dimi si dallojmë. Kemi probleme. Njëri më i bukur se tjetri. Si bie? E kemi, e kemi. Era si e, faleminderit shumë që u vonove 2000 vjet. E kam për zakon. Po pse kështu ti? Dhe të kësha thonë që dhjenë orë 9 darkës si dhjenë orë 11 këto. O, më kësha erdhë dhe më vonë. Ku ishe? Tu e falemderit që erdhe. Jo, falemderit shumë. Nuk e the falemderit se momenti që pagosh nuk tu e falemderit. Lego ti merë pas taj në fund, po. Se dhja këto unë erdha për shëshni. Ke numër nip ti? Po. E shumë mirë, pra. Qa thua? I detyruar nga qeveria që të hapësh një nip kur shkon, se jam kurios, me që nisëm kështu situatë, kur ikën në dasë, për shumë, ke faturë ti, faturon? Pa, tjetër, pa. Si qërisht? Po. Për shumë ti mund faturosh edhe 100.000 lek, nërkoj që merë 5.000 euro. Pa, ajde, vërtetohet, tjetër. E pra se duhet një shpim të avam, për shumë, e Rusi, Jul Pasha, besa në këdhima, kur shkojnë dasë, e kam 10.000 euro. Merën vesh me njëri tjetëri. Jo, jo, çmimet merren vesh që zgënjen dot. Nuk jenë dot. Po, sepse më përshumë, aji që të vjenë për kontrol, po? Të merë në dasën përshumë, të paguan 100.000 lek të leverdistë. Jumi, po 100.000 lek ti e merë, ke, do ma thamë, ti merë 5.000 euro tatë, le të themi, pa? Dhe ti e të kreonë 100.000 lek. Po. E bënë kështu, do ma thamë. Jo. Ira, ira. Po si je njërë, si je, sa e bukur, sa e mirë, sa e të lirë, sa e të shlirë. Pa. Të gocë ato e më kam bërë shumë bukur, sa. Gocët aty? Pa. Ashtu, e? Përfitove, i stresove pak ato? Jo, ti i stresove që rjeke koka. Atë, unë stresove që të qenit gjallë. E di, e kam vënë rekte. Kur e kam vënë rekte? Kur e kam vënë rekte? Po të kam jetuar për ca ako. Por e kam vënë shpullë! Me qëfar në gënjen këtu të ashti? Dhe të mujera. E të mërshme. Bëm bi 3 muaj që... Ojë alkohol, ti që ketuar e gjithë ato vite në Greqi. I kem shuarë për buzikja, se fjeta e natës që të të bëgjë të pisnej me rejnë alkoholike gjatë natës. Për shumë në dashëm kur shkonë, e pi alkohol. Qarë tha? A pi alkohol era kur shkonë dasëm për shumë? Ja. Asi në fare? Ja. Pi jash dasme. Pra e marton tjetrin, e divarcon. Dhe pas taj pi. I ka martuar dhe nga dy erë disa. Me përte? Po. Sa nga talë kanë kapur në rrugët, kanë thënë mu ne imi ndarë për shumë? Jo, nuk nga thënimi ndarë, këmë nuk me eci me të parë, po hajde të aprovojmë dhe me dytën, tash unë nuk ti qofshi, tash njërit. Ja që i ke filluar vonë me të dalëshën për dasma. A, ashtu? Sepse po ta kështë njësë para 10 vjetës, besojmë që shumë... Kështë diza do gisha. Ndarë. Jo, si ke ndarë ti, do ma ta janë ndarë vetë, po që të kujtojnë ty në dasma. Po, imaginot më këshin marë për të kënduar dhe për divorës, do kësha bërë më shumë le. O, sa e bukur kjo, ja, se kësha mendonë, pëse se mendonë këtë gjënë? Kudi unë nuk festojnë kur divorcohen, se di? Unë kam shok pa fun, që festojnë janë të shumë të lundur, ka lëndë leshtë në për lokalë në për gjëra që festojnë divorcën. Jepi numërin të, që ti shkosh në për divorcën. Menagjerës time dhe, po pse jo? U ti ke Julin. E bëjmë një trend, pa. Kjo, liku je, Juli zemra, do t'jap numrat, po, do t'jap vetëm numrat e atyre që divorcohen, goca, quna, të nisësh e ti një trend e ri, biles, të filloj dhe unë të dalë në për divorcën dhe njerëzë, për të Vendin e kam gati, kështu që... Ashtu, o? Po qa të këndojmë vetëm këngë... Qërë këngë që bjetë këndosh në divorcën e tjetërit? Po, Napoleonin se këndojmë dotë? Asë shami që e dogje e beqarina, ne? Jo. Po që si mund jeti këngë kundur shami së beqarisë, për shumë? Po do të me e bo, do të me e bo. Do të bëjmë. Një këngë. Dogje. Si një këngë për djegin e shamis, e një kështu që kur e bënë në videoklip për shumë, atë djegin e shamis e bënë. Reverse, mrash. Po, jo pra se e kështu, është e parashikush me kështu, duhet djegur një gjithë tjetër. Po tjetë burë për shumë, duhet djegin brekët. Djegin brekët, mi iku, duhet më t'i vërcovë, duhet djegin brekët. Po, ne që djegim, ne? I sekon se ka shumë të thellë gjëmë, pra ti djeg brekët, dhe je pa brekë. Pra i lirë shumë, akoma, do më dhe që të kushtosh botë nga para. A, ti e ke në sensin e liris. Si jam, sa i thellë është këtë djallë, do më thë nuk e di. Ka kryuar i madhi. A mund të shfrytëzoj këtë jastikun të vej, sa të mështë të qëtëri? Jo, ti është ri pak rehat, të rishë në drejtë. Hapu, vithish. Ku të hapeshëm? Jo, hapu në kuptimin e... Po që kjeti që si më i qetë? Kjo rari vonë, e, shumë i qetë. Po tani fillohem unë. Sa të futëm, atër do të bje direkt në sharë. Ose zgjithë, lejf sharë, spat, apo plumballit. Plumballit që mos marrë vesh gjë. Jo, jo, më mirë vujtja, se ti unë qërë, ti e ke qërë. Je, je, sa do mazo kështë, kam është tybe. Jo, jo, nuk do të aludojnë kreva të qysh tek, por e ke. Po që do? Si që do? Jo për muam, jo. Bashkë kemi shok, nuk... Po, po. Po, po, po. Se që s'ke që do ti që duam vërë. Jo, se ka ndalë ca lave që të bjedi, të ref. E më mirë, tash. Pra,
Të bie. Po mos e bë veten për të rrahur. Jo, mos e bëj se jam i dashur jot, jo për të dashur jot, për ishat. Po e, po të futet në dorë. Tashi, nuk është se kam rrahur shumë, jo një kam rrahur, po. A, një kam rrahur? Kam bërë, po një, se që ditë shumë. Se, të trathoj? Jo, nuk shkoj do të dërjant. E, ka pe afrë. Dhe me që i bide kjo tema, fakt, se unë të i dalë kënjë të para, në njëherë, ka gojdhëna, gojdhëna, lartë e poshë që thonë kjo kënga mos ma merë, është e vjedhur. Ose të paktën, është rasi që tekst e është aqin njashë me një këngë tjetër? Do thosha, do të përgjigjesha me një koment të një vajze që në YouTube, që ka komentuar dhe ka thënë, atëra i bie që mos flasim asmë për dashurin, mos flasim për ndarjen, mos flasim për qaset e lumëtra, mos flasim për asgjë, se gjitha janë thënë. Po. Nga që kjo është një temë që dhe Zholin është një këngë versisht shumë famshme. Bravo, se dole vetë e Zholin. Po natyrisht, se unë e di kësë po fletë. Unë e di se ku kam vjetur dhe. Jo, jo. Sa budatë. Pa, jo, të që mirë, në fakti duhet mbrosh Fifi, se tek të ka bërë Fifi, se ke bërë vetë. Jo, bashkë kemi diskutuar, kështu që... I dhe dhe lek Fifit, pasaj. Po, sigurisht. Po, duhet të marë zotëri. Po, qa, duhet marë sigurisht, ashtë që... O, zotë. Kuse cili që pëmë punë e vetë, duhet marë i lek, dhe që ti... Ti erdhe të mua, unë të dash sa lek, por ti dhe në shumë. Jo, s'më këtë në asgjë për momentin. Jo, asë të kam dhënë, asë më ke dhënë, po kur do m'japësh, sa do m'japësh, duhet të da këshim diskutuar këtë mua betë, pas të kësharë. Publiku aludon, të mendoj qëfar të dojë, publik mendoj si të duash. Këtë përdo saksi njërë. Me pak fjallë juve do mendoni që unë ka marë, unë s'ka marë asë gjë. Ku, këtu? Po këtu pra. Po ku si do e vërdetojnë ata? Po e pra këtë po thëmë dhe unë. E pra, po si të vërdetëm dhe që ti s'pe dhën lek mua? Po si të vërdetëm që të morëm? Ti m'ke dhën lek mua, po s'pe dhën lek? Jo. Unë t'kam dhën apo jo? Po, mendoj që do më japësh. Mendoj nga bim. Unë shpresoj, do më thënë që. Po, që nga shpres e kotë. A të kismet, duke di, pasaj, dëgjo, zdo gjë në Shqipëri funksionon me klerin. Për shumë, në ikë në festat, si do në me festat njërë, koncert e gjërë? E të shumë në mëna thuaj dhe që se... Mrekullisht shumë mirë e ke për lekët. Jo, jo, shumë artistikisht, them. Qështë do me thënë artistikisht? Më kanë pritur shumë mirë, po qështë do të them? E pra, ke dalë mirë me lekët? Jo, po këshu, me publiku më ka duar të rëkitur. O, do të anë zjerë është jo. Po, jura, i bje logikisht, një zetë, herë të zonë të ju se ti që mimi nuk e je, po të zëtë tre, zetë i thonë 6.000 euro. Që i lërë publikun të një, u prita shumë mirë, u prita shumë keqë. Je pritur shumë mirë, pa tjetë që do pritur shumë mirë, se ke 100 vjetë që jenë në skenë. Por në fundë farë janë petë latë. Ja, kjo është i dialog konstruktiv. Qa s'po më thotë, anë? Po. Ja, të dorë të rëgjitë, janë zora, janë zora. Po më thotë që ende e thellë brënda te, ka ngellur... Filiza pasioni dhe bëm për pasion? Pa, absolutisht po. Fatkesisht për mua po. Se ti do vje për shumë në... Ja, e zënë, dasmën ti me palek? Po. Pa, mirë, ta mua do vje se më ke shok, po në dasmën e dikuj tjetë nuk do shkojë. Jo, dasmën është ti të rëgjënë. Koncertin, një koncert normal? Po, kam shkuar edhe pa para. Në ku? Në koncert bëmirësie, në gjëra kësho? Shkoj gjithmonë në koncert bëmirësie, kushdo që i organizon, edhe një individ të thjesht, edhe bashki, edhe një organizat e famshme ose jo e famshme, i bëj gjithmonë këto dhe nuk para i, do thënë, shumë njerës nuk e din, sepse nuk më është diçka që e bëj për qefin tim dhe nuk e bëj për publicitet. Përveç bëmirësis, jo shumë mirë bënë, përveç bëmirësis në vëndet tjera janë shumë i bindru që nuk shkon, pa lek. Se funde fare, unë për shumë li pari nuk do shkon e një vënd pa lek. Mirë, ti e ti, unë jam mundë. Vare se për qarë bët koncert ose organizimi, të duat të të. Varsit asaj ti e nda që ti kësh apo jo pa lek. Po të shëndrisin sytë, sa erë në studio, je me grip apo të është efektiv? Je bërë shumë i bukur ti. Ashtu, falim derit. Doli dora nga një vënd që preka... Pa, pa, pa. Shalës. E, mi. Shfar gjesëshë, shfar paganizmi që jemi. Po i gjëk... Jemi pak shumë si shimpazet likë, ne. Në akuta me ndoshë.
mos ma merë, mos ma merë, fund fare, kjo ta mori, këshu i bje. Jo, nuk e ka marë. Ky roli femër si... Do të thënë nuk përsektuar. Në thonë i za më falë qura vitesh, pa mi me mori tjetra, qa do të e tjetra? Ta mori, ta mari, vëllam. Ri pa gjumë gjithë natën, bë gjithë natën, jo anek, ne, jo pi. Po, mi më dhe shi t'i gjo. Ideja është që në të gjithë ne i kemi disa gjëra që nuk ja themi askujt, përveç vetes tonë që nga i heras vetes tonë nuk ja themi se kemi frikë ta dëgjojmë të vërtetën, po në fundë fundit të gjithë kemi pasur momente në jetën tonë që... Që? Që jemi përplasur këshu me kokë mas murit për shumë dhe jemi lutur e Zotit për shumë. Po, se praktikisht këtu tua... Mos në amarin njeri unë në tonë të shtetë. Mos të amarin, ty në rrasin konkret e rdi kjo tipja. Kur del Këtë ju nga shpia, delë shumë. Po pra, po në më thonë, ti ke sakrifikuar dhe je gashme që ti të falën shkletemi, praktikisht dhe kështu atë ratin. Nuk jam unë. Ti thua, mos ma merë, mos ma merë, atë ti të amore dhe ti thua, o, ma, le, s'ka që bërë, që bërë, hajtë të mua. Jo, nuk e kam menduar ashtu. Dhe më thënë, e kam menduar që jemi... Nësë dhe ishte jetë reale, për shumë? Të traston të e, po ti e doaj shumë. Nuk e di, kam thënë gjithmonë që uroj që mos më ve mas njerë në të tilë pozitë. Ashtu? Se nuk e di se si sa do. Pa si bje, dëmë, pse mashkull i trahtonë? Pse një mashkull duhet trahtoj ty, për shumë? Nuk e ngopë në ndjenjave, nuk i bëndurata shpesh, nuk i përqëndrojsh, nuk i kushton vëmëndje, nuk i e mirë grevat. Ndështë e janë, kur të gjitha këto janë me shumë. Atër a i të trathon ty? Mendoj që një mashkull do më trathon dhe në momentin që do më kishtë të mirëqën. Dhe këtë, kjo është problemi më i madhë. Kure fle mëndin e që do këtë e kam gjëndje unë? Kure fle mëndin e a i mbaro, atu e unë valoj. Do përkushtim, do vëmëndje gjatë gjithë kosë? Po mendoj që nga të dyja palët do vëmëndje dhe përkushtim nga të dyja. Kështë e ke bërë një dhuratë një herë për shumë masha vetëm preti, e këshu i që fleshë... Jo, më shumë bëjë sa marë. Ashtu, o? Pa. Jesë shumë vëndë kisha kapër si të dashur. Ka kush mi për dhuratat mua? E, më mirë, unë mund të bëj dhuratat dhe si shok. Më bëjmi. Po së më keftuar në jërë në ditë lindje. A pëse du të bëjt lindje, jo mi njëri u bëndër për qef në vetë, ka së saj mirë, të në kësha zemra, të në kësha mëllqinë. O ka sërë ti e di që unë kam 2 vjetë që kam një gjaketën të ndën, që me qëra mua beti. E kam akoma atë gjaketën dhe ashtu dhe kam në këshu... Kujtës mos la ludoni asin gjë, harrovat e makine, e rësë para 2 vjetë që mirë. Jo, nuk e harrovat e makine, kishe harruar në lokal dhe Mi, këtë punë e gjaketës, për mund të kështë e marë, se është kështë si shkëllqyuse, o si me këtë veshën, më të shkonde. Dhe sa herë ndroj këto, që robat e dimrit i gjoj lartë të verë si zbesë, më zotë. Pra ndaj thashu, nuk kam nadur mua disa gjëra, letë i fatë ke i si ndjesore, e pas e. Ti bëke magji, ti ke gjaketën ti me në shpi. Smere me këtë gjë. E ke ishtur gjaketën ti me? Po, ta kisha ishtur, do kisha ishtur në i tjetër, përshë diku do isha. Jo, ti bitu ti ishtë një tjetër, jo. A, pëse ke ishtur të tjerë, jo mua? Po të ishte, them, po të isha për të ishtur, do kësha ishtur në një tjetër edhe kështë diku do isha, thash. Mire, gjithë e si mua magjia, nuk më ka, si mbaj i kokë rrudhur gjithë më dhe e fusë, më punë, veç. O, Zotë. Mirë që da ka thysë zemrë, një zemrë a ime, dhe shi, po mos ma merë, një që tjetër, apo të rejë në furë, si da shi, këtoj morën veshë, po bënë koncerte i gjëra, se do të kapësh lekë, një këngë të rejë, kam fjallë. Jo se duat kap lekën, ideja është që duat merë këte i e pandej është këmë abet. Sepse do dhe në... Sa më shumë marim, a i që më shumë investojmë. Ku investojmë, për shumë? Po në këmë, në muzikë. Po asë gjithë kam lerë, që kam lerë. Mi si ma thejta, që si kur të është zvertitur e makina, mos e thejmi, si gjithat makinë këta është i kotë. Po mi më kam... Lerë makinë të re? Jo, së kam lerë makinë të re. Nuk e ble makinë të re. Asë makinë të re, Po që bërë me të që, vajtë e sa vajtë, vajtë 27 vjeqë? Jo, jam 23. 23? Po. Po që si mishoj të tu e fejuar martuar ti? Po që, e, po, ato fejuar martuar janë darë prap me mua pinë kafe. Kam bërë kalla, ma e pilë një herë, pilë dhe prap tu e 3 herë, 4 herë, ja këtu prap me mua. Po që do bësh mi të që? Po si tua, më mirë unë beqare, këshu apo ti lë kalla me? Jo. Si? Po ju mi pëse ti lësh kalla me rrugëve të që, bëjmë i këtë dyja dhe që rinja 9 muaj një vit paos, lindë, rritu, zhvillohu, zinë një jetë tjetër dhe pastaj... Edhe pastaj të që bëjmë. Pastaj merë një Filipina se aty, jebi të calek, pak ti, pak ajo. Po kjo është pra problemi, që të arrisë vetë, jo të marrisi Filipinsja. Pak ti, pak ajo. E, të që me këto, i ke mënd apo jo, të që do fejosh martohës të që, po si?
Si jomi. Po s'dua, mos këtë kam gjelë nderon të qalë i keti. Jo, mos këtë dele që... Oj, unë të ka se të kam shoqe, e? Po, kene i që për të më... Të ofruar. Kam qërë teze. Po ka i orë, tash ku do me dalë, ta kështë dhe në që fillim, e? Jeto Milano. A, këtu ma prishe pak. Vjenej. Ta prisha, do më thënë, vjenej. Qarë pune bënë në Milano, për shumë? Ka një biznes vetin, dy. Punë të ndershme. Qëpërë? Punë të ndershme. Ndershme. Punë të ndershme. Po jo mi mund bëjmë i takim. Sa të ndershme? Punë të duhet. Takojmë i në Romë, të jemi në mes në dy, të jemi edhe unë. Si shkesi, që momenti që do përfundon një bashkë, tashme nuk do më blini sandalja. Po këpus, po do më blini një apartament. Zdashka i qëpërë? Nuk do të takosha? Ja. Era ti këtë vit do bjesh në dashuri shumë dhe unë ditë them që në shkur të vitit tjetër ti fejosh. Po, 2020, ty 2020, të ashtë që mos them se unë do të bëjmë i pak serios, ti do kesh një shtatë zani, po të pak në shqyqyr javët e para do tjetë nuk do kesh probleme. Pastaj, jo... Ti në 2020 në vindë. Një sekundë, ju lutë e më vajzat ta mendojmë këshu mirë këtë gjë. Dhe gjë, po të preka unë, je bekuar. Pa, ma. Ku të prek? Ku dushme të prek? Dhe gjë, mbajnë i mëndë këtë që sa po tha. Po. Okej. Rri mirë aty se të zhvillohet shpejt fetusit. Shko më ndej që në base e më linë në emision. Se... Jo, jo, më delë mua. Në 2021 t'i zemër linë. Në 2021 linë. Linë. E ke gocë? Gocë. Kur në 2021? Ta ku logaritë kur e zë? Dhe gjodhashe, ty shkurti i vidit jetë të lë... Dhe më thëmë, jetë i gjenë shtatë zanë. Pa? Jenë muajtë katërtë. Në më falë, jenë javën e katërt. Javën e katërt, si bje shkurë në... Do e kesh tre mujtë e parë, do kesh të vjela pa fundë, se do kesh shumë flokë. Jo, si që rrisë, do kesh të vjela, do të kapi me... Okej. Edhe besoj 2021-i, që të them shtator, dhe nuk do të shtyjnë amra, pa... Nuk e di fix. 2021-i linë. 2021-i, mbaj një linë. Vini re, vini re. Po këshu qa është, këshu bjond, brune, këshu ja, nuk thot gjatë, e? Burrin. Jo, për fnim po frisa se burrin e logaris vetë. E, mu bdiku ati, kate. A? Burrin që... Jo, më dërmoj, jo ka i shërën të tani. Ti ke tendencë të forë... Shize zakë, thot mu bdiku, më. Jo, më nuk ka në gjithë keqë, më. Nuk e di. Jo, më shumë mirë. Edhe publikun e pasu si vetja, i paske zgjedh me kokra. Se ishe kompliment, apo jo? A ju e di? Se si ishte? Për u knatë publiku parë! Ke zgjedhë zonjat më të zjarta. I kam zgjedhë, jemi një... Jemi disa televizione këtu, që... Këta ka krijuar një parti të vetën, pëpa! Qarkulloj! Sekretarë për gjithme, jo me mardhenë publiku të qeshë. Janë ende pa kryetarë. Unë jam shumë i bindur, pëse kam është dybe i këtu nga skenarën nga... Gjokme, diqë më përqenjë këtu të ty? Urdo. Më përqenjë që duar të rëkasi në vetë, nuk ka një dikë nga mbrapa këshu që ja bëndë, ta shi është moment. Jam suar, ka njëse në fillim ishim pak... E, përpo, ta... Pasë nuk e kam falë, të do më thënë. Po prande po them pra, jo. 50 pound për kom validit. Kjo është e bukur. Ta shi, se paka shumë konsumova Besë se po. Po pëse të kam frikë? Mos nga kjo imazhi që ke kryuar, të lecemi i lëj burneshe, i femre të fort. Nuk e di. Po kam përshtypjen që... Vika një moment që kur i barin t'i bësh gjitha i gjërat vetë dhe si me deri diku... Vjen në një mosh që rritesh edhe nuk e më nevoj për asë gjë dhe thjesht ke nevoj për një mbështetje më shumë... Unë mendoj morale. Të mashurë. Po. Mendoj që jam në një moment që tashi s'kam, si më thënë, i kam bërë gjitha vetë dhe nuk kam nevoj për dikoj që të më ndimoj. Në bështetje morale, a pse këshu e shetë mashkullin për detyrimisht e i duhet t'japi një dorë, le temi që të më barabu karrierë? Jo, po përndaj pra këtë po themë. I ke bërë vetë? Përdej sa i kam bërë vetë, kam nevoj për një njëri që dhe a i duhet a ketë bërë në profesionin e vetë ose në atë që... Pa mirë, fundë fare dhe duhet të atuash, o? Absolutisht, asë diskutohet. Se ma letë dashurin këshu kanë gjashtë? Po jo, nuk është, dhe vë thënë,
një njeri arir në karierën e vet dhe të gjej një njeri të arir në atë kushdo qoftë karriera vet dhe të jenë të realizuar të dy. Më kupton? Po, ja. Karriera mund të jetë edhe këpucare, për shumë. Po, bjen dashuri. Po, pa problem. Nuk ke kështu problemesh. Po, pse çfarë? Nuk e ke kushti mishi ai duhet të ketë lek. Po, jo, mos ai të ketë lek. Apo se ka... për mua këtë dua të them. Po ka për vete për ty tash, dofe, jo është do martoshe, do bashketoshe një shpitali, si do të bëni, do të ndani qera gjys për gjys. Po, ka dhe që të thot paguaj një çik. Si mi çfarë problemi ka? Po një herë, dy herë pas e pritë. Si se bëra një herë. U lirova këtu. Si nuk e bëra. Si nuk e bëra. Ka fare. Jemi në ata mesu që dhe borç kemi marrë për dalje për të paguar. Po ikën ato kora. Ku shikëm? Jo, më vazhdoj. Ti vazhdoj. Dhe që unë s'kam e këtë dalë më se jam gjëndje, po... Kush cilat kora mi? Se ti ke problem që i mashkull, do më ti ti paguash darkë më shumë i mashkull? Jo, e kam për kënaqësi. E kam si e thaktë kënaqësi, hajde me. Jo, jo, e kam për kënaqësi që të jap një darkë kur me të vërtetë e ndjej për të dhënë një darkë. Jo kur më, jo kur detyrohem nga rrethanat për të dhënë një darkë. Dhe me rrethanat, dhe me rrethanat e ke fjalën që drejt ai ti mund të japësh i darkë, po ai është i papunë, nuk ka lekë, kështu gjërash nuk do të mbash ti atë çdo darkë çdo. Se ti nuk e kthena vete, ju ferma dini të poshtë. Se për shumë ti po mos kishe vete dhe gjithmonë duhet pagunda e ija, kështë regull. E pa, unë të thashe në fillim që kjo është në regull. E pa, jo, duhet dalje e që the mund. Oke. Në asë një kran nuk është në regull. Dhe ti investojnë të dy, po investojnë vetëm njëri. Shumë mirë, pra, atëre bë një thirë të gjithë pucarët, këto i ke, këto artizanat, këto profesionat, këshu, gjithë pucarët, gjithë roba qepsit, qarë kemi tjetër, sanitarët, gjithë shqipërisë, gjithë shqiptarisë, era rusë është frekë. Nuk doje, umë rolën në fityrë, dhe? Jo, jo, është problemi të tyre, nuk është asë njeri imi. E kuptoj. Mirë, pra, to kemi nga këta të këtyre, të, janë këto markat e famshme, një nga këta do të vi, pa tjetër. Atere, do të, ti e di që në rrjet çfarë nuk qarkullon, lloj soi informacioni i mirë apo i keq, unë nuk e di, qarkullon një periudhë në fakt, i thashë them që era rusi është lesbike. Po. Dhe më thonë, po ka qarkulluar. Jo, po, ka i qarkulluar dhe kure kuptove, era, kure kuptove që kishe tendencat e para homoseksuale ndaj femrave? Jo, re, nuk kam asnjë tendencë, unë mirë jam, po. Kisha bërë një foto me një mikeshën time dhe... Po, cile, si shet... Morën vesh, jo, po, aska ajo është të martuar, ka fëmi, ka jetë në vetë. Po, sa njofë, unë njërë si janë të martuar, burra dhe janë i bjen, dhe më në... kanë mardhënje, janë homoseksual. Ja, më ra, më ra! Po në këtë rast është hetero. Jo, jo. Jo, jo. Si se ke menduar asnjëherë për shkakun? Po mirë, me llap je puthur me i themër, patjetër. Po pse mi mos ta shpif kot? Ku ka ora është? 11 e gjysë kaloj. Ah, po mirë, prit. Mund të pyesësh më vonë për këtë, edhe pse të njëjtën përgjigje do të jap. Jo, nuk A mas e ti intrigon, s'ka intriguar asnjëherë që të puthur me i themër. Ta po sletën të qafa të gusha, pak lëpire, pak. Jo. Jo. Nuk dhe mendoja. Dhe sigurt ishte, po sigurt ishte për shembull shfarosë gjithë raca njerëzore. Është shumë e çuditshme çfarë, domethënë unë nuk e kam problem fare çfarë bën gjithë dynjaja me jetën e vet. Kur vjen puna ke vetja ime jam shumë konservatore. Nuk do e puthi. Amare unë 7 vjet do bëja një tatuazh, nuk e bëra kurrë. Do doja të bëja një piercing, nuk e bëra kurrë. Edhe po me këto asgjë s'bëra kurrë. Me këto më të zemra tash kujdes hap syt se nuk jon menopauzë, nuk bëhet fëmijë. Di këto si muhabet. Ikin vitet. 2021-shi duke la ma studion. A, ndjeve t'i qka? Da ka thënë horoskopi? Ndjeve t'i qka? Jo. Si ku lëvizit t'i qka këtu? Jo, jo, fillojt me ikë me mos ardhe në atyre njërë. Sarë. Lërë, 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 lërë. Jo, lërë, kam, jam 10 ditë në vonesë, ë? Nuk kanë ardhur, po. Jo, unë i kam mirë. Ashtu? 28 në kokë. Cikli regull? Kok. Ashtu, ë? Po, po. Po se kam ja 3 muaj, do ta kem na stresi. Ndoshta. Pse kam një program tu, një aplikacion që ma mat atë gjë, ne jam 10 ditë fiks. Jo, jo, unë shkruaj vet, nuk i besoj aplikacionin. U të shumë kujtua. U knaqim vëllatat. U knaqim, punë marrë, mora dhe e ca kohë atë kontraceptivën, po më rriste gjinjë shumë. Jo, s'ka marrë asnjëherë. Asnjëherë? Jo. Se ti rriste dhe ty? Jo, jo, jo. Ku ti qoj më? Po sepse më duken si gjëra jo, këtë unë nuk e di. Nuk i besoj shumë të. Nuk i besoj shumë të. Nuk i besoj shumë të.
Zonë, po ti rrisë të ty më shumë, ti do mire një kështu. Ka pas e nga ato që kur kanë dashur të ngele 7 zanë, s'ka ngele do të më pas taj. E këto, ja ke frikëm tyre, do më një dhjo, i do gjërat... Nuk i këto, i latë që të gjërat i kam pak frikëm të para. Të gjërat bia. Mirë. Të gjërat bia, thot. Po pas i ta thash, mu rrisë të ditat. Ty ku ti qaj më? Po mua, qatë më rrisëm? Rrisje? Po ku ti qaja më? Bisha ka, s'ka nuk kam bezisur asë njerë të rjetën gjokësi madhë? Ja. Për kundrës e ke pasi armë të fort? Hynë të armë të tua të forta? Përveç atë që e morën vërë syte të pëtëve gjithë gjëra që ke t'i parë shumë seksuarë të bukërë? Do të dhe, kur jam e veshur për shumë si sot, që jam mbyllur këshu se mora vesha zve... Falim diri që merë të shumë mbyllur sot, po nga që po bëm këtë in vitro në edhe... Jo, jo, më shumë e zgjodha këtë fustan nga ngjyra, me thënë drejtën, se desha kështu të vija me një gjë të shëndritshme. Komplimente për një yll i bukur. Faleminderit. Dhe do të thënë, po përgjithsisht i baj këto të hapura, sepse më pëlqen, më ndej që më shkojnë më shumë se të mbyllurat, jo se dua të shes dekolten. E kuptoj. Ti dje më rehat. Do të shesësh themrën aty se ke themra këtu. Mirë, shite e zemra ato, kur i ke shiti, un jam për me këtë iden. Era ti je marrë ndonjëherë me dublime? Kam dash, po jo. Nuk e marrë. Ne kemi një, le të themi, biçim rubrike këtu tani, që kemi dy filma. Pa. Do ndjekim variantin tonë original dhe pastaj do kthehemi të dy me tematika freestyle, po të na vi mirë, s'ta erdhi, s'ta erdhi. Okej. Okay. Shëndosh, kemi në fakt Dirty Dancing. Au. E ke parë? E kemi dublimin vetëm këtu me fjalë, po do më mbash në ajër ti mua këtu. Duket se do lindi para kohë. Jo, mëse, aty ke Dirty Dancing, ajo, në momentin që ngre atë, që e ngre atë gocën kështu, e ka fustanin kështu si una, kupton? Pa, pa. Edhe në momentin që ti do më ngresh, mua tak do më duket fustanin. Shumë mirë, u lutë tani, sepse nuk kam atë skenë. Ja, ndjekim variantin, variantin original e këthemi. Ha, jo, jo, ndroa mëndja. Më mirë bëjmë kështu dublim të thjeshtë. Si të thjeshtë? Ja, kështu vetë me fjalë. Ashtu, pa vepra. Zemër. Urdo. Sa i bukur je bërë sot. Falim derit, kam grënudra. Jo, zemër, nuk e kisha për këtë, e kisha për sytit të shkëlqenjë. A, u ti gërë me këtë sytë. Për më zemër, ta shize po të bëja një komplimenti, nuk më bëkur. O, zot, i ruajtur je, zemër. Hamit, pëlqenjë brekte mija. E para i deva të aty të mondi. E treta i gjithmonë një bëndë skonë. Ti e di që mua më pëlqenjë ma shumë ato me Bugs Bunny. Qëfar? O, ku të jeti vën Bugs Bunny pra? A? Ku të jetë Bugs Bunny? Në qarë pozicioni? Po të shi, nuk ka di ato... Lëjtë është tja, uuu... Qarë... Ami përgjek bisa ime, të kush më ka dhuruar? Jo. A jo? Si e një orë më duke... Kush është ajo? A e diti. A më zemër të shtip se bënë këshu? Si po bëhet ashtu se gërë, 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 po pse, zemër, unë të dua, zonin mos më ngri, unë të dua, po pse, mamo, baj, kaq, zonin mos më ngri, por, që ndrojmë në filmat epope, ti Shami Kuqin e ka parë publiku këtu? Pa, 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 vetëm unë se ka pas kam parë Shami Kuqen. Hajtë se jemi dy. Okej. Okay, yeah. Regjia Shami Kuqen, variantin original, original. Pak në kontradit me vetën kjo. Kush kjo, si personaj, si femër. E më si gjithë femër të fundja. E mi, hajtë. Tja lej, së mos tja lej ndjenjën. Po gjitha i vrapi, shkoj dëmë, kotë. Se mos tja lejtën vëllë të po jo, të pak të kështë bërë një takimin e parë, të që rezistuarin qika, që me... Hajde shovën tani si do bëjmë bashkë. Hajde, hajde, më falë, arova. Hajde, regjia. Ohe, që kënë dhe në haretim pasha, ti të gjithë me nara, o shtë të përëtë, të të gjithë me në mërtaja. Qa zimë, u zimëra, u zimëra, u zimëra, qa shamije. Ome, në gote, hajde, vise kamionje, dise kam drosë e dilje. Ua, që shkyme? Ua, sa idiot. O me gos, e me hajde, hajde, hajde se kam djetë sa qofte i bëjmë manjë. O zotë quna dhe sot që nuk din thoni i gjithë të ndërë. E, hajde këtu po te, ma. Ua, e paska seriosisht. Hajde këtu mi. Ua, ik more. E, hajde mi këtu. Ik more. O më fuz, gazi mi. Do t'i thëm babit. Qa, që ku t'i thëm babit mi, hajde mi këtu.
Do t'i them babit, po të them. O ba! Ça do të bëjon ti? O ba! Isha la cabeça do Bert që kanë qefon. What, ti që nga manjak? Hajde këtu mi. What, mershme? What, çfarë tymi? O goce, këtu do vish mi si malmi, ku do vesh? Hajde mi këtu mi, unë të fus kolodokur mi. Këtu do më vras si fare. Do më vras si fare. Ka që ishte jeta i me mora fund. Pa, pa, qash. Mora fund, nuk ka më fuqi. Le të bëj çfarë të doj tani. Ndalove, ha? Jo, nuk ndalova, ta fillova. Shqipi qarodash kam shqivi, ha? Tërthe dys. Che. Che. Ah. Pse më ngacmon? Çfarë ke? Dalove. Jam... Oh, shive mi kamionin, kam dhrut ta pizzeri dhe mondi. Unë nuk e njoh fare se kishte ti kamioni më përpara. Hajde, i bësh lart. Jo, nuk do të hyj, kam frikë. Kam susta. Kam frikë. Hajde, kam. Çfarë do më bësh? Do të heq. E di unë çfarë do të bëj. Ta di dhe unë, për shumë? Do të fillim do të isha min, me këtë isha kuqe, pa se... Se nuk të pëlqen, do të isha brekët! Mirë, dakord. Si dakord me? Po që të bëj unë e mori kovën ajo? E mirë, ajde! Ua, ta dia ka ishte thjesht, nuk do kësha vrapuar ka ishte. He, a futa, he, që do hajë këta shi. Ua, ama, ta shi se degenerove fare. E, ti do hajë qoftet, e, ti se malë më do hajë një qoftet. Nuk e kam parë, që do hajë në ta dimë, që do hajë në ta. Qoftet pra që kisha bleru unë më përpara. E, këna që me lotë. E, lëre fare, si dhe mos të shamik, me ato tjetër në cikë më mirë, po këto e bëre Channel X. Ka me nduar, të që mund t'imi dublu të shuar me. Po provoj. Vetëm bëri për shkak. Oh, oh, apo jo burri nuk bën. Era ti jeto. Ti jeton vetëm me prindrit? Me prindrit. Kur të vendosësh të marrësh një shtëpi me qira ose ta blesh, e dim të gjithë se ku do drejtohesh.